Problemi i bashkëpunimit me Miloševićin se mos e mbetet në ajër si thuhet në portale spion lloqe etj etj. Ka dy momente shumë të rëndësishme me Miloševićin, me bashkëpunimin e Berishës në histori. Është problemi i embargos së naftës që theu gjithë vullnetin amerikan për të furnizuar makinën ushtarake të Miloševićit, është Rambujeja që Berisha ishte në të njëjtin linjë me Miloševićin dhe nguli këmbë që të mos firmosej, dhe është qëndrimi përqarës midis UÇK-s dhe Farkut. Berisha ka pasur gjithkohës, ka mbajtur anën e Farkut, çfarë në një moment caktuar, nëse nuk do të ishte tërhequr nga Amerika, do të kishte shkaktuar luftë civile në Kosovë, në vend që UÇK-t ishte kundër pushtetit.